Fillimisht falënderimet i takojnë Allahut Dhul Xhelal, atë falenderojmë dhe vetëm për i ti ndihmë dhe fali kërkojmë. Salatet dhe selamet ja dërgojmë të dërguarit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe gjithë atyre të cilët e pasuan po e pasojmë dhe do ta pasojmë deri në ditën e gjykimit. Elusmi Allahu Dhul Xhelal që në këtë ditë të bekuar, ditë të gjumas, Allahu Dhul Xhelal të na i falë gjunahat apo mëkatet e kaluara, ashtu siç na premton i dërguari Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë se pesë namazet gjumaja deri në gjuma i fshin gjunahat e vogla derisa besimtarët largohen nga gjunahat e mëdhoja. Elusmi Allahu Dhul Xhelal që Allahu të nëp shpërblimin e kësaj dite dhe namazin e gjumas të e bojnë jetë dëshmi për neve në ditën e gjykimit dhe të dëshmojnë me lajket ashtu si shtot pejgamberi a.s. në hadith se në gjdo ditë e gjumas zbresin me lajke në gjdo derë të gjamis dhe shenojnë emrat e atyre që shkojnë me falë namazin e gjumas dhe kjo ndodhë deri sa imami të fillon ligjerimin e ti apo hutbën e ti. Elusmi Allahu Dhul Xhelal i cili na ka ndëruar dhe na ka begatuar me iman dhe besim që të mos lejon, o Allah, mos lejo që zemra tona të devijojnë nga vërteta, nga haku, pasi që zemra tona i ke uzuar. Të ndëruar dhe lëzër, unë sot do të jem në zëvendësim të Hoxhës Metushit, do të mundohemi që t'i themi disa fjalë duke lutur Allahun Dhul Xhelal që këto fjalë të cilët do t'i themi fillimisht na bojnë dobi neve pasta juve. Nuk kena me thonë diçka të cilën nuk e keni ndëgjuar, janë disa gjëra bazike për të cilën do të flasmi, por me shpresë që këto të cilët do t'i themi ndoshta edhe kemi nevojë që edhe sa ma shpesh me i përsërit apo me i thonë. Në fjalimin tim do të filloj me një hadith për nga mbejt Alej Seratu Seram, hadith të cilin e ka registru Hakimi dhe thot Albanis është hadith Hasen, është hadith i mirë, në të cilin hadith për nga mbejt Alej Seratu Seram ka thonë vërtet imani apo besimi hargjot ose vjetërsohet të kjo ashtu si kurse roba. Për këtë lutën i Allahun Dhul Xhelal që të uari për të ri atë në zemrat tuaja. Pra nëse shikojmë në këto fjalë të pejgamberit alayhis salatu wassalam, pejgamberi po na thot pra vërtet imani, besimi vjetërsohet ose hargjohet siç vjetërsohet rroba. Pra të gjithë ne të cilët kemi rrobat kanë qenë të re kur i kemi blej, pastaj me kohën vjetërsohen, ato i humbin gjira e kështu me radhë. Prandaj edhe imani është i tillë, ka nevojë për ripërtëritje. Andaj nëse shikojmë pejgamberin alayhis salatu wassalam thot lutjuni Allahu Dhul Xhelal që atë të ua ripërtërinë në zemrat tuaja. Pra ne ko pas kohë kemi nevojë që me ripërtëri imanin apo besimin tonë. Nëse imani vjetërsohet, ai ka nevoj për ripërtëritje dhe janë disa shkaqe, janë disa punë të cilat e ripërtërin atë. Kur të jemi këtu të ripërtëritja e imanit apo shtimi i imanit, do të dalemi pak më gjërësisht. Sepse djetarë kanë folë ashtohet imani apo jo. Nga aspekti i parimeve, imani nuk shtohet dhe nuk paksohet. Nga aspekti i parim, cilët janë parimet e imanit apo besimit, besoj që prejnë me këtep, fëmijë, sa vinë me këtep me mësue, pra ato gjërat e parë që jamësojmë me këtep është amentu billahi.
Pra, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa liyaumil akhiri wa bil qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Pra, unë besoj Allahu Gjelal, besoj me lajket e ti, besoj librat e ti, besoj pejgamberët e ti, besoj ditën e gjikimit, besoj në kadala kaderin Allahu Gjelal. Pra, këto janë parimet e imanit dhe besimit. Dhe imani për nga parimet nuk shtohet dhe nuk paksohet. Sepse nuk mujna me thonë dikuj besimtar musliman, nëse e mohon vetëm një parim të imanit apo besimit. Dhe këtë në asjaron edhe hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam kur ka ardhur Xhibrili në formën e një njerëzit dhe është ul para pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe i është drejtuar pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe i ka thonë pra me trego për imanin për besimin. Pejgamberi alayhi salatu wasalam u përgjigj la el imanu an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairu wa sharri min Allah ta'ala. Pra iman është besosh Allahun, besosh me lajket e ti, të besosh librat e ti, të besosh pejgamberët e ti, të besosh ditën e fundit, edhe të besosh në kada dhe kaderi. Pra këto janë kushtet e imanit i besimit. Edhe krejt dietarët e ehli sunetit, dhe kur kush nuk ndërshton, me thonë jo, janë 5 ose 4, janë 6 kushtet e imanit besimit. Pa të cilën një, nëse e mohojmë, pra ne dalmi nga imani apo nga besimit. Nuk më me thonë, une e besoj Allah dhe Gjelal, por si besoj me lajket. Ose une besoj Allah dhe Gjelal, por nuk besoj në pejgamberet. Ose une besoj Allahun, besoj me lajket, besoj librat, besoj pejgamberet, të mën ditën e fundit, nuk besoj. Kur themi të dita fundit, këtu përfshin, më thonë, jetën e varreza, rinjallja, mizani, ura sirati, gjeneti, gjehnemi, logaritë. Më thonë, krejtë ka ka të bojmë e që shenë e gajbit. Pra, kushdo që e moha një për shtilave të imanit apo besimit, a i ka dalë nga imani apo nga besimi. Pra, ndaj, kur themi që imanin e parime nuk rritët edhe nuk shtohet, kemi për qëllim, pra, bazat e imanit, bazat e besimit. Pra me besu Allah dhe Gjelal, me besoj Allah dhe Gjelal, me cilësit e ti, sifatet e ti dhe emrat e ti, ashtu si që Allah dhe Gjelal e ka mru vetën e ti në librin e ti në Kur'an. Duke mës i mohuar cilësit e Allah dhe Gjelal, sifatet e ti e kështu më rath. Pra ta besojmë Allah dhe Gjelal, ashtu si që Allah kërkon prej nesh. Pa ashtu edhe me lajkët, aqë sa Allah dhe Gjelal dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka informua, pashu edhe librat e shpallur nga Allah dhe Gjelal që janë 4 librat, pejgamberët të cilët Allah dhe Gjelal i ka përmendur në Kur'an, ditën e fundit edhe kada dhe kaderi. Andaj, ka prej fraksioneve islame që kanë dalë me vonë, si që janë kaderi të cilët e mohojnë kaderin Allah dhe Gjelal. Prandaj, pra kushdo që mohojnë një prej kushteve, të besimit imanit a i del nga imani apo besimit. Pra, në aspektin e parimeve, themi që imani nuk rritët, nuk shtohet dhe nuk paksohet. Ndërsa nga cilësia, në aspektin e cilësis, themi se imani shtohet dhe paksohet. Pra, jo të gjithë mund të kemi atë nivelin cilësin e imanit të gjithë të njëjtë. Dikush mund të ketë tjetë në iman më i fort, më i fuqishëm, bindjen më të madhe në Allah dhe Gjelal, e dikush më pak. Dhe këtë e kemi argumentin kuranor, ku Allah dhe Gjelal e përmend në surën Bekare, rasin e Ibrahimit a.s. Kur Ibrahimi a.s. tha Allah dhe Gjelal, wa idh qala Ibrahimu, Rabbi erni kejfe tuhi il mëut. Dhe përkujto kur Ibrahimi i tha Allah dhe Gjelal, o Zotë si rinjall të vdekurit. Pra ishte Ibrahimi a.s. kurios me dit edhe me pasë si Allah dhe Gjelal i rinjall të vdekurit. Allah dhe Gjelal tha, kale e valem të umin, pra ju drejtu Ibrahimi dhe tha, o Ibrahima nuk po beson, se kanë mu rinjall, qka tha Ibrahimi? Kale bele, tha po Zotë, besoj. Wala qale bela walakin li yatma in qalbi, por un po kam qef, po kam dëshirë që zemra ime
të rahatohet apo të qetësohet. Thonë, kishte dëshirë Ibrahimi a.s. që ta shëhë se si Allahu Xhelal dhe ta bënë ringjallje. Edhe me shpresë që a imani, a i besimit e i rritet edhe ma shumë. Atar Allahu Xhelal ja mundsoj një gjotë e tilë Ibrahimi a.s. Dhe qka i tha? Kale fekhu dhe erba atuminet tëjri, fësur hënë i lejke thumë gjëal ala kulli gjëbelin min hënë gjuzëa. Tha o Ibrahim, merë 4 zogjë prej zogjëve dhe ndaj ato në 4 pjesë dhe pastaj ato 4 pjesë shpërndaj në përkodra ala kulli gjëbel min hënë gjuzëa, dhe më thënë pjesë ndaj në kodra thumë dhe hënë i lejke, i atike i lejke. Thonë, sajja. Pastaj thirrja ato dhe dhe të qohës se si do të vinë ato drejteje me shpejtësi. Më thonë, Allahu Xhelal ja mundsoj Ibrahimit me pa një mrekulli ose se si Allahu Xhelal ka me bote mundur që më urin gjallë të vdekurit. Dhe e boni këtë veprim Ibrahimi a.s. Sëram pra i murë 4 zëqë i dati në pjesë dhe i shpërndati një pjesë në atë kodër, një pjesë në atë kodër, një pjesë në atë kodër dhe i thiri dhe zëqët erdhën edhe u të bunë ashtu si që ishë. Pra Allahu ja mundsoj Ibrahimit a.s. me paket mrekulli, për qëfar arsye? Se Ibrahimi a.s. kishte dëshirë që ta shefë se si Allah ka me mundsu që me rinjallë të vdekurit dhe kjo një shkak një arsye që edhe ma shumë me ju shtu imani apo bindja Ibrahimit a.s. Pra me këtë në bot e qartë se imani për nga cilësia shtohët, rritët. Këtë ashtu e kemi rasin edhe të shokëve të Isës a.s. më për havarijunët që Allah dhe Gjelale përmend në surën Maide. Për dërisa Isës a.s. që ndronë të me shokët të ti havarijunët, ata kërkuën nga Isës a.s. që Allahu të amunson një mrekulli, cila ishte ajo, që Allah të zbret një sofër me ushqim prej qelit. Edhe Isa tha, po kërkoni diçka pra të madhe, sepse nuk është, po dini jash në të shmëris. Me gjithat, cila ishte ajo qelimi i kësaj që e banën shok të Isës, ishin që zemra e tyre, apo imani tyre edhe të shtot edhe më shumë. Edhe Allah dhe Gjelal, u amunsoj një gjotë të tjilë. Pra nga kjo në bot e qartë se imani për nga cilësia shtohet edhe paksohet. Andaj ne duhet të i kërkojmë apo të i hulumtojmë ato vepra, ato punë të cilët na e shtojnë imanin apo besimin. Andaj Allah dhe Gjelal në Kur'an thot, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman. E besimtar të vërtet, pra me iman të plot, janë ata të cilët kur ju përmendet emri Allahu dhul Jalal, ju rënqethet trupi. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman. Dhe kur ju lexohen ajetet e Allahu dhul Jalal, fjalët e Allahu dhul Jalal, ju shtohet imani, ju shtohet besimi. Pra ne sërë që lezojmë libër në Allah dhu Gjelal, sa më shumë që lezojmë libër në Allah dhu Gjelal, dhe meditojmë në fjalet Allah dhu Gjelal, pra imani jonë do të rritët, apo do të shtohët. Edhe sa më larkë fjalet Allah dhu Gjelal, sa më larkë libërit Allah dhu Gjelal, sa më larkë adhurimeve, edhe imani vjen duke u dopsuar, apo duke u vjetërsuar, ashtu si shthamë, në fillim hadithin e pejgamberit a.s. që pejgamberi tha, pra më të vërtet ki imani vjetërsohet, si që vjetërsohet roba, andaj lutë në Allah dhe Gjelal që të uari për të ri atë. Janë disa shkaqe, thamë që të cilët e shtojnë imanin, thamë lezimi Allah dhe Gjelal, lezimi i fjallëve të Allah dhe Gjelal, adhurimet, ibadetet, dhe meditimi në krijimtarin Allah dhul Xhelal. Pra ne ko pas kohe kemi nevoj që të meditojmë në krijimtarin Allah dhul Xhelal. Andaj Allah dhul Xhelal në librin e ti në Kur'an shpesh herë në thirë duke në thonë
Pra prej argumenteve të Allahu dhe Gjelal, egzistimit të Allahu dhe Gjelal, është krimi i qieve dhe tokës, i djelit i hanës, ndrimi i ditës dhe natës, ndryshimi i ngjirave tuaja, gjuhëve të folit tuaj, e kështu me radhë, për çfarë arsye? Për të këtë janë fakte, argumente të Allahu dhe Gjelal, pra nëse ju ndalini dhe meditoni, pra ju shtohet iman. Dhe Allahu dhe Gjelal dhe wafi enfusikum, edhe në vetën tuaj keni argumente, të ekzistimi të Allahu dhe Gjelal. Pra në njëri u mundal më medituë vetëm në trupin e vetë, se si Allahu dhe Gjelal e ka krijuë trupin, se si funksionon trupi, pra ati bindë dhe shtot imani në Allahun dhe Gjelal. Pra se është një krijuë si cili, pra në bina flina rahat, ajo zemra punon pandal hiq. Pra kush e bani gjotë t'il? Pra Allahu dhe Gjelal. Ose me ngell që ne me mbyllë sinin me dorë, se përnahin e Allah në sy, me aftësin toj, pale sa Allah më të thaj, është mi qërru. Por Allah dhe Gjelal është aji cili e bon një siri me refleks e pra, që me njerë në moment, pra reflektojnë dhe mbyllët, pra mbron syri. Dhe shumë rekulli vetëm në trupin tonë, që nëse do të ndalimi dhe të meditojmë, pra në bat e qarë dhe kjo, në ashton imanin besimin, duke medituë në vetën tonë. Pra ashtu si qka shkakje dhe arsye të cilet neve në ashton imanin, në ashton besimin, ka dhe shkakje, ka dhe arsye të cilet e dopsojnë imanin, ose dhe mund të aprishin imanin. E para pra janë mekatet, apo janë gjunahet. Se që thame, sa ma shumë të bojmë gjunahet, një imani dopsohet. Andaj për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sarë që birja demit, apo sarë që njeriu, e ban një gjuna, apo e ban një mekat, në zemrën e ti, vendoset një pike zes, apo një njohë. Deri sa, duke vazhdu njeriu me mekatë, me gjunohë, a e zemrë ati ma, mbulot nga pikat e zeza, apo nga njohë. Pra ndaj, ko pasko njeriu ka nevoj që nëse ga bon, të pëndohet Allah dhe Gjelal kërkoj falje, në mënyrë që të e paston zemrën e ti. Pashnu, ka veprat të cilet e rrezikojnë imanin apo besimin. Ne kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që pejgamberi sa më ka thonë la yazni zani hina wa huwa mu'min. Pra nuk ndodh që njeriu të bëjë zina e që gjatë zinas të jetë besimtar musliman. Ka thonë pra njeriu kur e bën zina, kur bën zina, ka thonë imani del prej njeriu. A mund na mi thonë ti njeriu që ti nuk je besimtar musliman? S'ke na drejt mi thonë. Mirë po, imani ti është në rrezik. Ose, nuk ndodhë që njeriu është duke vjedhur, e gjatë kohës duke vjedh të jetë besimtar musliman. Pra në gjatë periudës që po vjedh, pra imani del nga njeriu, nga trupit. Dhe, nuk ndodhë që njeriu pra të pije alkohol, e në të rast, dhe më thonë, të rri imani me ta. Pra i ka dal imani. Që dhe thotë, ka disa veprime, ka disa punë të cilët, na e rrezikojnë imanin. Në zajtë duhet me pas kujdes se nëse të zën vdekja në këto rase dhe në këto momente edhe mund të vdesësh pa s'kena të drejtë mi thone për sëri që a i ka vdekjë si jo musliman apo si qafir. Gjithashtu largimi nga adhurimet, nga namazi, nga dhonja e zekatit, nga respektin dhe i prindëve dhe i fëtinjë, këto janë më thonë punë të cilët më thonë nëse largomi për këtyre punve, pra e dopsojnë imanin. Edhe një që është shumë më rëndësi, shoqëria e keqe. Normalisht se shoqëria e keqe ndikon në prishjen e moralit, por edhe në dopsimin e imanit. Andaj, është një hadith i pejgamberit fjalë, që njeriu është në fenë e shokut të ti. Në fenë e shokut ti. Më thonë që shek e shokun edhe ti. Nëse shoqërosh me njerëz të, pa moralshë, me njerës pa iman, me njerës pa besim, gradualisht, pra ndikon në dopsimin e imanit, por në prishjen e imanit, moralit, e kështu me rrët. Andaj, shofmi edhe shembu e farastet e cilet, në e bojnë edhe me të qartë, nëse marmi një mol të prishur, edhe një mol pa prishish dhe i lojmë bashk, pra kjo mola e prishur ka me ndiku që me prish edhe këtë molën tjetër. Apo mola e kalbur, edhe një mol të shëndosh i lojnë bashk, pra e kalbja më lakal ka me prishë edhe këtë shëndoshën. Kështë edhe,
pra me njeriu, pa moral, me njeriu, pa besim, i cili, nëse njeriu vazhdimisht të rrin me ta, ata gradualisht ka me ndiku në prishën e imanit, moralit edhe besimit. Normalisht, imani ka frute të cilët jep. Fritët e imanit dhe të ceki vetëm dja jetë e para, pra nëse ne kujdesemi për imanin, për besimin ton, dhe vazhdimisht i kërkojmë ato shkaqet që neve të nashtohet imani, ne arrim këto të mira prej Allahut dhe Gjelal. E para Allahut dhe Gjelal në Kur'an thot, Ela inna eulia Allahu, la khaufun alejhim, wa la hum jahzenun. Ta keni të ditur se për të dashur të Allahut. Pra njerës që kanë me iman, atë më thonë me iman të fort, ato janë të dashur të Allahut dhe Gjelal. La khaufun alejhim, wa la hum jahzenun. Për ato nuk ka frik, as shqetsim, alladhina amanu, wa kanu jetekun. Pra këto janë ata të cilët kanë besuar, dhe ishin të devoqën. Që do të thotë se kur njeriu ka iman dhe ka devoqëmëri, e arrin që me qenë nën kujdesin e Allahut dhul Gjelal dhe me qenë afër Allahut dhul Gjelal. Dhe Allahut dhul Gjelal pashë thotë, Allahu waliyu alladhina amanu. Allahu është kujdestar, është veli i atyre që kanë besuar, të atyre që kanë iman. Pra, nderi apo siguria më e madhe për neve është kur Allahu bëhet kujdestar apo bëhet velia jonë. Andaj Allahu xhelal na tregon në Kur'an edhe për Jusufin alayhi salatu wassalam që ju lut Allahu çu i ka thënë Allah, "Anta wali fi dunya wal akhirah." Ti je kujdestar jam Zot në dunjë dhe në ahiret. Tawaffani musliman wa alhaqni bi. Pra ma mëso që vdes musliman dhe me bashko me të mirët. Pra nëse arrim me që këtë nivel, pra me pas imani në nivel, e kena arrit që Allah mu bo kujdestar i jonë. E kur Allah dhe Gjelalu bo kujdestar i Jusufit a.s. Pra Allah shpetoj në rastin kur vlëzrit e hudhën në bunar. Ishte Allah që shpetoj. Ishte Allah dhe Gjelal që ja mundsoj me shku në palatin e mbretit. Ishte Allah dhe Gjelal që nëzori nga burgu dhe ishte Allah dhe Gjelal i cili e bani minister të Egjiptit. Pra kujdesi Allah në dajti ishte që Jusufi a.s. i kalu krejt atë sprova apo atë sfida të jetës. Pra ndaj të mundohemi vëllëzër që imanin ton, besimin ton të ripërtërim, sepse pra ko pas kohë imani si shta për nga meri sam vjetërsohet dhe ka nevoj për ripërtëritje. E lusmi Allah dhe Gjelal që Allahu imanin ton të e forcon, e lusmi Allah dhe Gjelal që Allah të na mundëson që të jetojmë si besimtar musliman dhe Allah dhu gjelal frimen e fundit të jadërzojna me iman wa akhiru ta'wanan, elhamdulillahi, rabbil alamin.